President, trupat e forcës sigurisë Kosovës janë rreshtuar në ndërim të epopesë ushtrisë qytetare të Kosovës. Zgjodhin një ngjarje historike për të premtuar diçka të rëndësishme. Ndërim i Kosovës! Prezidenti i vendit Hashim Thaçi më 5 mars në ditën e epopesë UÇK-s tha se shteti shumë shpejt do të bëhet me ushtri të përmendur. Me qëllim të mbrojtjes së suverenitetit dhe integritetit territorial, si dhe ruajtjes së paqes dhe mbrojtjes së interesave shtetërore, duhet të avancojë rolin dhe detyrat e forcës së sigurisë së Kosovës. Për këtë kërkoi përkrahjen gjithëpërfshirëse. Ftoi gjithë spektrin politik të Kosovës që të bashkohet në çështjet e interesit shtetëror dhe gjatë ditëve në im të dëshmojmë këtë me veprime konkrete duke transformuar rolin dhe misionin e FSK-s në ushtri. Me këtë rast Thaçi nuk tregoi nëse për këtë punë foli ose mori pajtimin e ndërkombëtarëve. Kurkush nga këta të fundit nuk i admiratoi e as refuzoi ushtrin presidentit atë ditë. Mbase për këtë arsye, Thaçi shpejtoi punën, duke ia dorëzuar 48 orë më pas projektligjen për FSK-n, kryetarit të kuvendit. Dhe këto i pari shtetit u shfaqi prirë, duke thënë se ushtria nuk do të mbetet pengi sërbëve dhe Beogradit. Kanë qëndrimi shumë të qartë se kur nuk do të votojnë për ushtrinë e Kosovës dhe qëndrimi është drejt për drejt i vendosur në Beograd. Andaj ne nuk mund të mbetemi pengi i disponimit të Beogradit sa duhet të mbetet Kosovë ushtrinë e vetë apo jo. Atë që e thaj shefi e mbështeti pa asnjë rezervë krye parlamentari. Madje Kadri Veseli edhe ungot të thotë që për këtë ka mbështetje të ndërkombëtarëve. Nuk ka asnjë hezitim, në asnjë moment vendeve anëtare të NATO-s nuk ka pasur hezitim në transformimin e forcës sigurisë Kosovës në forca armatosura. Por veç një ditë më vonë, opinioni në Kosovë u shokua. Amerika e NATO dolën kundër ushtrisë, ashtu siç po do ta bëj Thaçi. Edhe Washingtoni, edhe Brukseli i than atij dhe gjithë të tjerëve në Kosovë se FSK-ja nuk transformohet ndryshe pas me kushtetut. Për më tepër, telefonat e NATO-s u lidhen me ata të Hashim Thaçit e Isa Mustafës në Prishtinë, sigurisht jo për t'u auruar atyre 8 marsin. Nga Brukseli, atyre me shqetësim u foli hiq më pak se shefi politik i aleancës Jens Stoltenberg. Përmes zyrës së tij, ai tregoi se çfarë u tha të dyve. Sot, un kam biseduar me Hashim Thaçin dhe Isa Mustafën, të cilve ua kam përcjell shqetësimet serioze të NATO-s rreth propozimit të fundit të autoriteteve kosovare për transformimin e FSK-s në forcat armatosura, pa ndryshime kushtetuese. Ua kam bërë të qartë se hapat e njanshëm si ky nuk i ndihmojnë dhe i kanë nxitur autoritetet e Kosovës që lidhur me këtë çështje të mbesin në kontakt të afërt me Beogradin. Jo kështu direkt, por kaq rrep të ashpër foli edhe Amerika, përmes të dërguarit të saj në Prishtinë. Washingtoni po ashtu e kundërshton nismën për ndryshimin e mandatit të FSK-s, pa mandamentimin e kushtetutës. Ne mbështesim transformimin gradual dhe transparent të forcës së sigurisë së Kosovës në një forcë shumë etnike në përputhje me standardet e NATO-s. Megjithatë, ky transformim duhet të bëhet në pajtim me kushtetutën e Kosovës dhe përmes një procesi politik gjithëpërfshirës dhe përfaqësues që pasqyron demokracinë shumë etnike të Kosovës. Për më tepër, Amerika bëri një paralajmëri. Miratimi ligjit të propozuar tani do të na detyronte që ta rivlerësojmë bashkëpunimin ton dy palësh me forcën e sigurisë të Kosovës, si dhe ndihmën ton afatgjate për këtë forcë. Pavarësisht reagimeve, Thaçi sundal. Ai nuk ndryshoi qëndrim, as kur takoi shefat e Kuintit në Kosovë. Në një paraqitje të jashtëzakonshme pas vrejtjeve të miqve më të mëdhenj të vendit, presidenti komguli se ushtria do të bëhet me ligj. Veç kemi deklarimet e para nga qeveria se do të ketë një opinion pozitiv, sepse dhe nuk mund të imaginoj dhe mendoj se mund të ketë ndonjë opinion tjetër, kështu që nuk do të mbetet në sirtar. Në këtë konferencë Thaçi la të kuptohet se mund të zbrapset paksa nëse ndërkombëtarët bindin deputatët sërb të kuvendit të Kosovës që të votojnë ndryshimet kushtetuese pro ushtrisë, por sipas tij pritja ka një kufi. Kam besim të plotë, siç e diskutova dhe me ambasadorët e Kuintit, që procesi do të merret më me qetësi dhe më me relaks, sepse është plotësisht i menaxhueshëm dhe do jetë plotësisht i koordinuar. Të huajt nuk thanë, të paktën publikisht, se do të merren me serbët në mënyrë që t'i bindin ata, por vazhduan presionin për të mos e bërë ushtrinë me ligj. Amerikani Greg Dullavy foli përmes Twitterit. Ai të premton porositi Prishtinën të mos hidhrojë miqt më të mirë që ka.
Shtetet e Bashkuara besojnë se siguria e shtetit të Kosovës varet prej miqësive të saj me vende tjera. Ne nuk dëshirojmë të shohim Kosovën duke ndërmarr hapa në kundërshtim me qëndrimet e partnerëve të saj. Mos pajtimet për mënyrën e formimit të ushtrisë nuk u fashetën. Prezidenti i Kosovës nuk u dorëzua. Ai në prag të takimit të Këshillit Veriatlantik më 14 mars i shkroi letër NATO-s, në të përmendi keqkuptimet. Si president i Republikës së Kosovës dhe komandant suprem i FSK-s, ndjej detyrimin për të ofruar të gjitha argumentet e nevojshme ligjore dhe politike në favor të këtij procesi të transformimit, për të shmangur çfarë do keqkuptime tek NATO dhe anëtarët e saj. Në pajtim me kushtetutën, Kosova ka themeluar FSK-n, një forcë sigurisë kombëtare e aftë për të mbrojtur qytetarët dhe komunitetit, duke u mbështetur në kompetencat e paraprake me ligjin specifik për FSK-n. Pasi e shkroi këtë letër, ai i u drejtua sërish kosovarëve me një garanci të fortë gjatë një parashitje publike në po të njëjtën ditë ku mbrojti formimin e ushtrisë me ligj. Ky është përcaktimi im, lesi s'ka më ndryshu, përkundërzi ka më të llo. Kështu që le të flajnë dasja ata që po mendojnë mi gjetë atë hapësirën, se nuk do ta kenë. Te konfrontimi, ai konfrontim nuk do të ndodhë. Në këtë muhabet, ai që nuk po flan dath është ambasadori Dellavi. Ai vazhdoi me të vetën, duke rishfaqur qëndrimin amerikan, teksa në një intervistë për Insiderin, një ditë më vonë, paralajmëroi për pasoja nëse ushtria bëhet veç me ligj. Ai la të kuptohet se për këtë çështje ishin bërë muhabete të tjera me Prishtinën zyrtare. Kjo nuk është ajo se si ne e parashikuam se do të ndodhte procesi. Kjo me të vërtet nuk e pasqyron përmbajtjen e diskutimeve që ne kemi pasur me zyrtarët e qeverisë së Kosovës në të kaluarën e afërt. Ne punojmë shumë goshtë në partneritet lidhur me këto çështje. Kjo është arsyeja pse disa u befasuam dhe u zhgënjyem kur ky projekt ligj u paraqit javën e kaluar sikur të kishte rënë nga qielli. Tha që nuk u pendua as pas kësaj deklarate të fortë të amerikanit. Madje të enjtën shkojnë në Çaglavicë për të folur serbëve refuzues për ushtrinë. Kjo nuk është ide individuale personale. Është domosdoshmëri për shtetin e Kosovës. Është vullneti 2 milion qytetarëve të Kosovës, është vullneti i 110 deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Base me këtë ardhje këtu, Deshit i thot Amerikës dhe NATO-s se FSK-ja nuk bëhet ushtri me kushtetut, pasi që sërbët nuk e votojnë atë kur. Për këto foli konkretisht, gjërsa të regoj se një deputet nga Sërbska i ka thënë se më lehtë e pranojnë pavarësinë e Kosovës se sa ushtrinë e saj. Unë nuk dëshirë.